Dhe do të vazhdojmë të qeshura, po. Në vazhdim, vëlezrit Grim. Një prasim. Mirë mbrëma, sonte do t'ju flasë për diçka shumë intime. Do t'hapem zemrash për para jush. Do flasë për të dashurën time. Se e dashura ime është shumë fantastike. E dashura ime është shumë seksi. E disa më pëlqen kur thot, të lutem bëjmë edhe njerë dashuri. Të lutem bëjmë edhe njerë dashuri. Edhe njerë, edhe njerë, të lutem. Mirë po kjo ndodhë gjithmonë kur unë jam duke hyrë për në shpi. Maestro, ke parë poshtë kërvatit? Kam parë, maestro, po nuk ka njëri? Po si për? Po vetëm e dashura ime dhe ti. Nuk ka ndonjë problem, besojmë, ha? Po përderisa ti nuk je as poshtë krevatit, as brenda në dollap, maestro, nuk përbën të rathi. Kret, dakord. Ti? Ti ke qenë në shtrat me të dashurën time! Unë? Ti! Ti! Po, më falë kam qenë. Po, mirë unë, vla, që jam i detyruar, po ti pse? Sepse, unë e dua dashurën tënde, maestro, dhe për 50 euro mund t'a duan të gjithë. Më kap një andante legjero Manon Tropo, orangotange. Pa tjetër. Më drathove me shicin e frutave. Më drathove me shicin e perimeve. Më drathove me shicin e fruta perimeve. Më drathove me buk pjeksin. Më ke drathuar dhe me kasapin. Po që të më drathoje dhe me shicin e salamit. Salamit. Më i grua mizore. Herë tjetër do t'a bëj vetë pazarin. E kam vendosur, mua më duhet një e dashur shurdhe. E di pse? Sepse ato nuk të trathojnë kur nga që nuk dëgjojnë nga i vesh. Maestro, ajo me të vërtet të ndezdi diçka brënda tejet, po djegë dhe shtëpin, maestro! Maestro, ti fletë 7 gjutë botës dhe unë të admiroj. Po fletë 7 gjuhë, po të gjitha në shqipike. Për ty, miku im. Për ty, miku im. Pa, pa. Që sot i ke hequr një brisk fytyrës. Pa, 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 pa. Për ty, miku im. Pa, pa, pa. Që sot i lyër me parfumin tëndë më të shtrejnë. Pa, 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 pa. Për ty, miku im. Që sot ke veshur rrobat më të mira. Pua, pua. Për ty, miku im, që ti tash më ke fshehur dhe një buqet me trëndafilat kuq po është pjatë. Pua, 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 pua. Miku im. Pua, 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 pua. Herë e parë që shkon me i kurvë. Pua, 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 pua. Pua, pua. Pua, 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 pua. Pua, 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 pua. Za, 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 za. Za, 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 za. Shmene. Ama maestro, se e mban mend takimin të në të parë si të shkëlqeni të sytë edhe ty? Po si nuk e mban mend takimin tim të parë, unë takimin e parë kisha një shkëlqim sysh. Po deri në momentin që hoqa dy gishtat nga priza. Po pse ti gishtat në prizi kishe? Po në takimin e parë, maestro, gjithmonë dy gishtat duhet mbajtur në priz. Për qenë i karikuar, a? Maestro, të lutem një andante leggero, ma non troppo tartabiqe. Pa tjetër. Më kujtohet si tani. I vetëmi problem që kam pasur unë me të dashurën time, ishte që atë e zinte deti në dhomën e gjumit. Po sepse ne këshim bler një dyshek me ujë. Pastaj vendosëm që mos bonim e dashurin në dhomën e gjumit, dhe vendosëm të bonim dashurin në guzhin. Por nuk e kuptoj
që sa herë që ne mundoheshim bonim dashurin kuzhinë, të ftuarit ngriheshin nga tavolina dhe ja kërcisnin vrapit. Çuditshme. Maestro, dita më e bukur ka qenë ditë lindjes time. Në ditë lindjen time vendosëm të ishim vetëm unë dhe ajo. Morëm një varkë edhe ikëm për gjatë rrjedhës e një lumi. Unë vozistja, ajo mblidhte uj. Në një moment, teksa zojt fishkëllenin dhe elefantët cicërinin, pikërisht në atë moment, ajo më falë për ditë lindje këtë shalë. Këtë shalë për ditë lindje. Pikërisht në momentin që më falë këtë shalë, aty prishet varka, fillon të fusi ujë. Po shqyrë zotit, në atë moment në lumë përkallon të një peshk sharë dhe një peshk ka qenë kokë që kishë dhe na e riparuan varkën. Maestro, po ty çfarë duroje dashur ajo dhe për ditë lindje? Lësh me qime. Maestro, a du të ndroje me këtë shalin ti, moj Fatime? Konkluzioni, maestro? Konkluzioni është që shtrati i lumit i ka gjithmonë qarqafët e lagur.